Lësë të mundu të apërjashtoj kryetarin aktual të Kumanovës, Maksim Dimitrievski, nga partia. Kjo për shkak se ai në zgjedhjet e ardhshme lokale do të kandidoj për Kumanovën si kandidati pavarur. Këtë e bëri me dije kryeministri Zoran Zaev. Ai njoftoi se Lësë të më për këtë qytet do të kandidoj Oliver Ilieskin, sekretari i deritanishëm i Lësë të mës në Kumanov, dhe shpresojnë se me të do të fitojnë që në rrethin e parë. Maksim Dimitrievski se odluqi za to. Maksim Dimitrievski ka vendosur që të dalë si kandidati i pavarur. Është vendimi i tij. Maksim ka dalë kundër Maksimit dhe definitivisht LSDM-s. Këshilli qendror duhet ta konstatoj atë që ka bërë Maksim Dimitrievski. Gjegjësisht, ai do të përjashtohet nga partia. Kështu që këtu përcaktimi është bërë i qartë, këtë din Maksimi. Është kongresi delegatëve në LSDM, kështu që unë mund të them se përmes kësaj, përmes rregullave qartë të definuara, ju japin mundësi madje edhe antarëve me përvojë të pasur, që të mund të marrin vetë vendime, ashtu siç mendojnë se është më mirë për ta, por në Kumanov, do të fitoj ai që fiton prej 30 vitesh me radhë, ajo është LSDM. LSDM siç thaj më tej është partia demokratike e cila përcaktimet dhe vendimet e saj nuk i sjell në bazë të qëndrimeve të individëve ose të ndonjë kolektivi, por i sjell në bazë të organeve, trupave, në bazë të statutit të tyre. Ndërsa përmendi se tek statuti shkruhet qartë se nëse dilet kundër LSDM-s, nëse kundërshtohet partia, nuk mund që njëkohësisht të jeni antare e saj. Përndryshe disa ditë më parë Maksim Dimitrievski njoftoi se do të kandidohet si i pavarur dhe se i ka grumbulluar 1250 në nënshkrime nga qytetarët e cilët, siç tha, ja kanë dhënë besimin për rikandidimin për mandat tjetër 4 vjeçar.